Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Zgjoheni në mëngjes me dhimbje këmbësh, mund tje të shenjë e këtyre problemeve serioze. Nëse zakonisht të zgjoheni me dhimbje të këmbëve, edhe kur nuk keni bërë punë të rënda fizike ose stërvitje, kjo simptom mund tje të reguesi problemeve serioze. Faktorët e jashtëm që shkaktojnë dhimbje të këmbëve në mëngjes lidhet me lëndimin, veshjen e këpucëve të paraardhshme, shëtitjen e gjatë ose gjatë gjumit në një pozitë të vështirë. Faktorët e brendshëm përfshin qarkullimin e dobët të gjakut, dëmtimin e nervave, inflamacionin dhe infeksionet. Dhimbja në këmbë në mëngjes mund të tregojë artrit. Në këto probleme dhimbja do të shfaqet në këmbë, në shputa dhe në gishtat lëndimet e ligamenteve të kyqit të këmbës mund të shkaktojnë dhimbje. Zgjerimi i venave ka një djeshti të rëndë dhe dhimbje në këmbë. Osteoporoza manifestohet me dhimbje në themra. Inflamacioni i venave si përfajtësore manifestohet me dhimbje pulsuese në muskuj. Së mundjet vaskulare, Gjithashtu, një numër i madh i sëmundjeve nuk kanë në simptoma në mëngjes, por nëse shfaqen në një pushim të natës kur nyje dhe muskujt relaksohen, mund të tregojnë në gjendje të pakëndshme shëndetësore. Prandaj në këto raste më njëherë duhet të bëni vizitat e duhura tek mjeku. Dhimbja e këmve është një problem shumë i përapur që prek njerëzit në të gjitha grup moshat. Intensiteti i dhimbjes është i ndryshëm dhe mund të kulmojë në ndjesinë e dhimbjeve të padurueshme. Dhimbja mund të prek të dyja këmbë dhe të shkaktohet nga kontraktimet muskulare, lodhjet muskulare, ushqyerja e keqe dhe hidratimi ose qëndrimi në këmbë për një kohë të gjatë, citon WebMed. Shkaktarët janë të ndryshë, duke filluar nga trompoza, diabeti, artriti, varicet, dëmtime nervore e të tjera. Në këtë video do të listojmë të disa mënyra se zi të lehtësoni dhimbje të cilat mund të përdorni në kushtë të shtëpije. Kompresat të ftohta, mbështit një disa kubakulli në një peshqirë të holë dhe vendos një në zonën e dhimbjes për 10 dhe në 15 minuta. Këmbën ose këmbët duhet i mbani lehtas të ngritura. Kompresat mund t'i vendos një disa erë në ditë. Akulli nuk duhet të vendose direkt në lëkurën të uaj. Masajet janë një tjetër mënyrë që mund të lehtësoj problematiken dhe të sjedh edhe lehtësime të dhimbjeve të këmbëve. Masajin zi të shërimin e shpejtë të muskujve të dë dëmtuarë. Një afton një masaj i lehtë të 10 minuta, sidomos pas dëmtimeve të shkaktuara gjët aktivitetve fizike. Për masaj mund të përdor një vaj u liri ose vaj kokosi, për të si edhe leh të simet dura në gjëndjen të vaj. Një ndihme të mirë në këtë raste mund t'jap edhe përdorimi u thullës së mollës. U thulla e mollës shkrin kristalet e acidit urik në gjak dhe largon toksinat akumuluar në indek. Për më te për uthula ofron kalium, kalcium dhe largon toksinat akumuluara në inde. Ajo gjithashtu ofron mineralet të eliminimit të këtyre problemeve. Mbaj një këmbët në një vazë ose në një legend të mbushër me ujë dhe me pak uthull për të pak të në 30 minuta, në mënyrë që të vërre një lehtësime dhe para. Një tjetër mënyrë është edhe uthulla e mullës me mjaltë, përzjeni një ose dy lukë gjedhe me uthull mullës dhe përfitimet do të jenë në mjaftë të mëdhaja në lehtësimin e dhimbjeve dhe këmbëve. Xhenxhefili është një tjetër mënyrë që mund të lehtësojë këtë problematik. Xhenxhefili përmirëson qarkullimin e gjakut në këmbë dhe largon dhimbjet dhe këmbëve. Përdorni vaj xhenxhefili për të masazhuar këmbët të paktën 2 ose 3 herë në ditë. Pini qaj gjengjefili me limon dhe mjalt 2 ose 3 rë në ditë. Kujdes me gjëngjevillin, mos e te proni sepse hollon gjakun. Limoni është një tjetër përbërës që mund të ofrojë përfitime. Kjo agrume është e pasur me antioksidan që lehtë të dhimbje dhe e kulibrojnë pa është i në organizë. Përdor një lënk limoni për masajsh ose pini uj me limon mjafton të pakten dy herë në dit. Vitamina D Njerëzit që ka në mungesë të kësaj vitamina e përbadhen shpesh me simptoma jo specifike të dhimbjeve të këmve, të mesit, të trupi dhe gjymtyrve të sipër. Kjo vitamina regullon funksionet e kalqimi dhe fosforit, dhe minerale thelbësore për nerva dhe për muskuit. Shion i rezet e para të mëngjesit që do tjetë dhjetë në 15 minuta, konsumoni më shumë salmon, sardele, qumër, slëngë portokalli dhe tjera. Kaliumi është shumë i rëndësishëm mungesa e kaliumit që ka dhimbje të këmve dhe dehidratim. Konsumoni më shumë patate të mbël, banane, kumbull, rrush të tha dhe lëngë domate për të marrë më shumë kalium. Pini 2 ose 3 filgjan me qaj mali ose qaj jeshil gjdo dit. Bani nën në kontrol tensionin e gjaku dhe kolesterolin. Mos pini alkohol ose duhan. Bëni ushtrimet lehta fizike 10 minuta gjdo dit në mënyrë që të lehtësoni problematikën tuaj. Dhimbjet e këmve gjithashtu mund të manifestohen edhe me problemet dhe tjera shëndetsore. Shpesh, dhimbja e këmve diagnostifikohet gabimisht bimish si dhime muskulare ose artrit. Realiteti është të se dhimbja dhe ngërqe dhe këmve mund tje në shenjë e një së mundje serioze. Prandaj duhet të diskutoni me mjekun tuaj për kushtet specifike të problematikave tuajaj është të rëndës të ishme që për shdo dhimbje të konsultojni me mjekun të për të parë nga afer, shkacet dhe trajtimin e duhur që mund të bëni në kushtë e shtëpije. Gjithashtu, dhimbje dhe këmve mund, mund të manifestojnë me problemet të rënda, andaj duhet të tregojni të vëmën të shëmë dajshenjave që ato i apin. Nivellet të ulta të vitaminës D, magnezit dhe vitaminës B12 mund të shkaktojnë dhimbje në këmbë dhe të ndikojnë në sistemin e nervave dhe të muskujve të këmbës. Në këtë video do ju të regojme se si se cili për e këtyre mungesave mund të ndikojnë në shëndetin e këmbëve tuaj. Mungesa e vitaminës D Vitamina D është e rëndësishme për shëndetin e kockave dhe të muskujve. Nivellet të ulta të vitaminës D mund të qojnë në gjëndjet të një ursi, zbutje e kockave ose osteomalacia, që mund të shëqërojt me dhimje të muskujve dhe do Kjo gjëndje mund të shkaktojë ndjesit të dhimbjeve në këm. Magnezi është një mineral i rëndësishëm për funksionin e muskujve. Mungesa e magnezit mund të shkaktojë blokime muskulare të pa dëshirueshme dhe, dhe dhimje të tyre. Një gjëndje e muskujve njërë në ndryshësi tetani, tani, prandaj nivellet e ulta të magnezit mund të lidhen me dhimbje të këmve. Vitamina B12 Nivellet e ulta të vitaminës B12 mund të qojnë në gjëndje të një si janë e cila ndiko në formimin e rrazave të kuqe dhe gjakut. Kjo mund të shkaktoj e lodhi dhe do bësti të mund shkujve duke përfshire dhe këmbë të uaja. Êshtë të rëndësishme të kujtoni se simptomat e nivellet e ulta të këtyre vitaminave nuk janë në gjithë mund të kufizuara në një pjesë të trupit. Ato mund të shfaqe në mënyrat të ndryshme dhe në zonat të ndryshme të trupit. Nëse keni dyshime rrëth nivellet e të vitaminës D, magnezit ose vitaminës B12, është e nevojshme të konsultojnë me një mjek për të bërë testet e dura, si dhe të merë në recetat të sakta për trajtimin e mungesës e vitaminës në mënyrë si pas nevojën suaj. Kështu jo do të lehtësoni simptomat dhe do të parandaloni dëmtimet e mëtejshme dhe kockave tuaja, dhe cilat mund të lidhen edhe me dëmtimet e forta në këmë nëse zakonisht është gjojni me dhimbje të këmve, edhe kur nuk keni bërë punë të rënda fizike ose stërvitje të forta, konsulta me mje këntuvaj nuk të raste është gjëja e parë që duhet të bëni. Askuj nuk i pëlqen të rizgjuar nga dhimbje të cilat vinë nga këmve të tyre, Shëmit sa e njerëzve e referohen kësa i dhoje të ngërqit të këmbës, si t'i qka te për e zakonshme që ndodhë gjëtë natës. Një sondaj i vitit 2017 nga Plus One zbuloj se gati 30% të rriturve ka në dhimbje këmbe natën së pashku me problemet të tjera të pakten 15 erë në muaj. Kjo mund tjetë kritistisht e keqe sepse ndikon në gjumin të uaj, thot Kori Fisher, mjek familjar në klinikën e Kleveland. Kur njerëzit nuk flenë në mirë zgjohen, po njësoj dhe kjo ndikon negativisht në jetën e tyre. Gërqet e këmve të natës nuk ndihjen që si muskuj të lënduar ato janë të vërdet shumë të dhimshë. Shpesh, ndjejme një shtërngim intensiv ose zvaritje të muskujve që mund të zgjasët diku nga disa sekonda dhe në disa minuta. Këto kontraktime të pavullnetshme të këmbës zakonisht, ndodhë në pulpën të uaj dhe shkaktojnë në spazmat të muskujve dhe këmbët dhe kofshat fillojnë që të kene dhimbje të forta. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos të zëvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj ose ofru e se i kujdesi tuaj shëndetësor, shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që dhe dhe miqtë të informohen dhe miqë të të